Kërkoni një shije për të mos e haruar kur, provoni Kaltenbier, bira e freskët, që do t'a përzitni kur doherë. Kaltenbier si e fest, ajo nuk mund të mungoj në gëzimet uaja. E prodhuar si pas traditës shekullore gjermane, Kaltenbier është bira që shuan etjen dhe e përkëdhel kënaqësinë tuaj. Kaltenbier, provoje dhe do të jetë bira jote, për gjithmonë.